Zonja dhe zotri, përshëndetje. Ja ku jemi në këtë start të sezonit, le të themi televiziv futbolistik këtu në Ora Sport. Do të jemi sërish me shumë ftuar interesant, me lidhje paralele, me kronika emocione, ekipin kombëtar, natyrisht më pas i gjithë sezonit do të jetë mbushur me aktivitete. Do të kalojmë edhe tek kampionati botror në Katar 2022, por nuk do të jemi vetëm, do të jemi me ftuar interesant. Do të kemi edhe në anën tjetër disa të tjerë që na presin. Do jemi me Dorisa Keçani. Përshëndetje Dorisa. Përshëndetje Altin. Ju përshëndes të gjithëve. Më në fund startuam. Duhet të themi Dorisa që sporti gjithnjë ka qenë prioritet në Radio Televizionin Ora, në Ora News. Për këtë ne do të duheshëm bënim edhe një falënderim të veçantë për presidentin e Komunës Ildon, zotin Yllin Droqi, i cili gjithnjë e ka mundësuar që sporti të jetë në çdo shtëpi, në çdo kafene, në çdo divan atje. Ta shikojnë të gjithë shqiptarët, dhe jo vetëm, por dhe me platformat satelitore, pra në çdo vend kemi sport, dhe për këtë e përshëndesim zotin Ndroqi. Por ne do të jemi edhe të ftuarit të interesant, sot dua pyetjet forta, pushimet, ku i kanë kaluar, çka kanë bërë, gjitha e di, i ke gati. Ok, shkojmë direkt të ftuarit, Dritan Mehmeti, trajner futbolli, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Eduard Gjupa, specialist futbolli, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Enos Karqo, gazetar, në Radio Televizioni Shqiptar, mi mbrëma dhe mirë se erdhët. Dhe shumë një orë. Eva Qela, modele, mi mbrëma dashur dhe mirë se erdhët. Mirë mbrëma. Emiliano Musta, futbolisti Egnatjas, mi mbrëma dhe mirë se erdhët. Autori golit të radhë, dhe i atyre dhe veprimeve në kra, valzimeve majtas. Denjon Drenika, gazetar, opinionist, mi mbrëma dhe mirë se erdhët. Su gjeta. Denjon, nuk do të kemi shumë kohë në për studio televizive, prandaj do të desha ta nisja me ty me i batut parë. Vetëm një fjalisht, lutem shkurt, për qa ke parë dhe tashmë? Nga pikpamja sportive, përqendruar të kampionati kategorisë parë, i thënë original dhe jo me këto shtojtësat apo e mërtesat e sajuara, vërej munges motivit plot për të cu për para, vërej një në vënd numëro, sepse pikërsh mungesa këti motivi më bënd të shoj që njërzit janë të prirë, vetëm të marin atë që kanë tani për tani dhe jo për tecu më largë. Ok, do e themi këto, por ne do shkëm direkte rezultatet të njëhemi, sepse kemi zhvillime, Erzeni ka përmbytur kryesusin e kategorisë superiore, a biznes superiore Partizanin, që ishte para kësa ndeshje me tre fitore në tri takime, por Erzeni ka dalë njërët pa parashikushëm nga shtrati dhe po përmbyt qoftë dhe kryesus, se të shikojmë dhe tabelën e klasifikimit e cila na vjen nga momenti në moment dhe do jemi edhe me zotin Dritan Mehmeti, ish trajneri Partizanit, vjen në një moment keq për Partizanin me humbje sot. Ndoshta nuk do të ishte mirë që jam sot, megjithatë ky është futbolli dhe prandaj duhet të jesh i përqendruar në çdo ndeshje të marrësh maksimumin, sepse të tilla ndeshje tregojnë mentalitetin që ka një skuadër për të arritur objektivin. Që në këto momente besoj se ndoshta nuk është në një gjë e madhe që humbi Partizani sot, mua më vjen keq sepse do krijonte një shkëputje me rivalet e saj, megjithatë ndoshta është një moment i mirë që ndodhi tani dhe duhet të kemi parasysh që nuk shikoj shumë diferenca. Ok, ti marim edhe Musës një batut parë me që nuk i kemi çdo ditë se me zhupën shumë familjar, për në ka munguar dhe jemi direkt. Si e shikon këtë javë? Surprizuese? Do të thoja, surprizuese në base vetëm rezultati Partizanit, sepse është një ekip mjaft i mirë dhe ka bërë mercato mjaft mirë. O pse, prisje e për shembull Bylisin të fiton të Laç? Laçi nuk është ai ekip që jemi mësuar të shikojmë në sezonat e kaluara, në opinionin tim. Ka pasur shumë largime dhe është dobësuar mjaft si ekip. Dorisa, për Gjupën tani. Po, Gjupa, më thuaj pak si specialist futbolli, si keni parë këto skuadra në fillimet e tyre, në hapat e tyre të para tani, të këtij kampionati. Mendoj që skuadrat kryesore që janë objektiv për të marrë titullin, kam pas probleme për sa i përket, ajo që është më kryesore, mendoj lëvizja e lojtarëve, unifikimi i skuadrës. Nuk kanë ruajtur atë borsin që ka qenë vjet, plas kryesisht për skuadrën e Tiranës, por mendoj që edhe vllaznia duhet të ishte treguar çik më kujdesshme sepse ka filluar shumë shpejt faza prioritore.
është për të theksuar skuadrat qoftë Egnatia, qoftë Bylisi, po dhe Erzeni që nuk pritet domethënë për sa i përket në letër, janë surprizat deri në këto momente, jo vetëm të marrjes së rezultateve, por janë surprizat e mënyrës së ekzekutimit të lojës. Kanë bërë grupe shumë të mira, kanë unifikuar grupin shumë shpejt dhe kanë pasur rezultate shumë të mira. Okej. Okay. Eva, ty s'po të pyes fare për kampionatin, dua të të pyes pak për pushimet verore. I ke mbaruar apo do vazhdojnë sërish? Duke qenë se ka mbaruar vera, ka mbaruar emërtimi i pushimeve, tani okay. Fillojnë pushimet e vjeshtës. Po që ja kam kaluar shumë mirë, do me thënë këtë verë. Ishe brenda Shqipëris apo levize ja? Më shumë ja Shqipëris. Oke, okay, më vjenë mirë. Me Denionin, bise duen... Ja, e di, po fut me mua betë pushime, po pra, tani janë tani bandë, ku janë e ditha me rrë. Po e zgjasë më, talim diqka për më vonë. E no, vetëm me një minutë, se do shkëm të kë rezultatet dhe klasifikimi, si e pek të javë? Kjo javë ishte konfirmimi e sajtë që ka qenë fakt në 4 javët e parë të kampionatit që skuadrat më në formë dhe skuadrat më konstante janë skuadrat që priteshin më pak. Egnatia, Bylis dhe Erzeni. Janë skuadra që edhe kur kanë humbur, kanë luajtur me të njëjtin intensitet dhe ritëm, madje duhet të fus këtu dhe Kastriotin. Pra, skuadrat që mendoheshin të ishin pjesa e poshtme e rënditjes, janë ato që kanë futbollin më konstant dhe janë duke bërë figurë shumë të mirë. Madje edhe rezultate, ndërsa të gjitha ato që ne quajmë të mëdha, janë duke u shfaqur me handikapet të mëdhaja, me luhatje rezultatesh dhe performancash ç'është më e keqja. Okej. Okay. Mirë, okay. Dorisa, ja e njohim. Rezultatet tani direkt, java 4, Teuta Kuksi 0-0, Egnatia Vllaznia 3-0, Kastrioti Tirana 0-0, Laçi Bylis 0-1, Partizani Erzeni 0-1. Mirë, shikojmë në tabelën e klasifikimit e cila vjen tashmë. Tabela klasifikimit. Dalë Partizani ende është në vend e parë në tabelën e klasifikimit. Ju lutem regjia. Okej, okay, ja ku e kemi. Partizani në vendin e parë me 9 pik, Erzeni me 8 pik, Bylis 7, Egnatia 6, Vllaznia 6 pik, Tirana 5, Kastrioti 5, Laçi 3 pik, Teuta 3 pik dhe Kuksi 2 pik. E mbajmë pak tabelën e klasifikimit këtu, do jemi edhe në studio për të vetëm për një vështrim parë, okay? Ja, është ajo që të thash. Këto skuadra që ne mendonim që do të ishin në vështirësi ose do të luftonin për pjesën e poshtme të rënditjes, këto janë duke u konfirmuar jo vetëm skuadra shumë solide dhe të konsoliduara, por që din ta luajnë dhe futbollin bukur. Pra, pavarësisht ndryshimeve të mëdha që kanë ndodhur në të gjitha skuadrat, se ne jemi marrë me emrat e mëdhej, por ndryshime kanë pësuar të gjithë, dhe ata që reflektojnë pjesën e ndryshimit janë skuadrat e mëdha, ndërsa Egnatia, po dhe Kastrioti, sepse Kastrioti një ndeshje e luajti pa përforcimet e verës, për shkak bllokimit të regjistrimeve. Bylis, por edhe Erzeni janë skuadra që nuk po gabojnë pothuajse asgjë, sepse ne nuk po themi që këto skuadra tani do ta fitojnë kampionatin, mund të ndodhë, po në letër nuk janë këto që do ta fitojnë kampionatin. Dhe në 4 javët e para këto janë me performancën më standarde ose më paluhatje se gjithë tjerët. Emiliano, je i kënaqur me këtë start me ekipin tënd? Prisje më shumë? Them drejtën, besoj se jemi brenda pritshmërive, pavarësisht se në 4 javët e para kemi luajtur me 4 ekipe që u renditën nga vendi i parë dhe vendi i katërt në sezonin e kaluar. Kështu që ne jemi një ekip i ri, i ndërtuar, tashmë ka shumë prurje të reja, lojtarë të ri në perspektivë, disa me eksperiencë. Kështu që besoj se jemi marrë pritshmërive. Se s'ke aty ca diamante nga Afrika aty që janë të shpejtë zjarrin pëlqejnë. Do shkojmë edhe kronika më vonë, se do fillojmë. Lojtarët afrikan janë gjithmonë lojtarë të shpejtë, i ka falur natyra, por që kemi goxha lojtarë të mirë brenda dhe talentuar. Do shkojmë, natyrisht do flasim më gjerë, por fillimisht duhet të shikojmë çik Partizanin si ka luajtur. Okej, ta ndjekim pak përmbledhjen se si ka luajtur Partizani. Natyrisht po, nuk të intereson një herë që të marrim edhe një herë ta ngasmoj pak zotin Mehmeti. Është Partizani juaj? Mendoj që Partizani është i Partizanit, pavarësisht se trajnerët ikin dhe vinë. Unë mendoj që kemi punuar goxha mirë në fazën përgatitore.
dhe mbas largimit tim ishte vetëm një javë apo maksimumi 8-9 ditë para ndeshjes parë dhe mendoj që ka qenë një punë shumë e mirë jo vetëm me ime, por e gjithë stafit, edhe trajneri që ka ardhur të kohën e vet, për posa asaj që ai është trajneri juaj dhe duhet njoh mentalitetin e skuadrës, mentalitetin e dhe nivelin e kategorisë superiore. Mendoj që janë vetëm 4 javët e para dhe besoj se Partizani është një skuadër shumë e mirë, me element shumë të mirë, ka nevojë vetëm për qetësi, për vazhdimësi dhe humbja e sotshme nuk tregon asgjë, vetëm se duhet i uli me këmbë tokë dhe të kenë vazhdimësi në rezultate dhe të sinkronizohen dhe të kenë mentalitet fituesi dhe ka nevojë pak për personalitet si skuadër sepse ka shumë element të ri. Që sot duhet pa shumë element të rinj që krevot. Patjetër që po, duhet kemi shumë kujdes, duhet ketë shumë kujdes në alternimin e elementit të ri me lojtarët me eksperiencë sepse Partizani gjithmonë do të luftojë për kampionat dhe është shumë e vështirë që ti jesh brenda pritshmërive që ti marrësh të dyja. Pra, kemi fituar një skuq, po gradualisht duhet fitojmë një buxhelaj apo lojtarë të tjerë që janë me të ardhme ke Partizani. Dhe me ndo... Super talent, Buxhelaj. Buxhelaj ka qenë lojtar tek Akademia Partizani dhe kam pas tek U21, që e mora qenë janar në ekip parë dhe kam pasur, e kam afruar unë tek ekipi parë, është një lojtar me cilësi... Pas të gjithë, edhe androj në ndi, Buxhelaj. Androj erdhin janar nga Bylës, por Buxhelaj ishte brënda familjes, pra është i perspektivës. Ka pak nevoj për pjesën fizike. Briskesh, salaksi i lezeqën. Salaksi i lezeqën, po. Zhupa, si e shikon këtë Partizan që në sot erdhin me këmën tokë, mas shpërtimit e rëzenit? Ja, mendoj është, mund të quajmë pikpamjen filozofike, është krim një barku të vogël përsa i përket nga ana sportive, unë vi një ndeshje, nuk është diçka e jarëzakonshme, mendoj, pamërsi se ndeshje mund të shkëpute nga rivalit e tjerë, po unë e shikojnë në pikpamjen filozofike Partizanit, është më i qetë, ka shpinë e vetë, ka terenet e veta, ka kryuar fizionomin e skuadrës cilë vitet tjera nuk e ka pasë, sepse dhe ajo është humbje kohë përsa i përket pjesë të treningut. Tani thamë drejt që është bërë fazë preparatore mirë, sepse fazë preparatore është themeli i skuadrës që përgatitet përsa i përket vazhdimësisë. Mendoj që puna italianit në këto momente manajon grupin nga pikpamjet taktike më shumë, ajo do duket në vazhdimësi se si do shkoj skuadra, qoftë në aspektin fizik, po qoftë edhe në aspektin mental skuadrës, mënyra se si do e kompozoj loja. Kurse në pikpamjet e tjera, mendoj që Partizani si vjet dohet në avangard për ta fituar kampionatin, ka shumë bonuse për ta fituar kampionatin, dhe ajo që është më kryesorja, është bërë ndërthurja e grupit, rime grupin e eksperiencës dhe mesatare skuadrës është me 23.5 vjetë, do më thënë që ka nevoj sidomos përsa i përket pjesës eksperiencës. Në qopë se Partizani do vazhdoj me këtë ritëm, mendoj që ritmi që ka Partizani në këto momente do t'japi frymare skuadrës për të rritë nga në psikologjike. Mënyra ekzekutimit lojës, marja e formës, do akoma mendoj që në mesin e tetorit skuadrë do e të gati. Okej, të ndjekim pak shkurtimisht për mbledhjen e ndeshjes mes Partizanit dhe Erzenit dhe jemi këtu për ta komentuar. Ndjekim. Mirë, jemi në studio, jemi duke diskutuar edhe për ekipin e Partizanit. Çfarë duhet ishe bërë më mirë sot, Mehmet? E di që është pozicion i vështirë, e di që ke qenë atje, po ata që do të shikojnë tashmë të fjalët e tua ka diskutim, sepse, por nëse do ishe në pankinë, që do kështë bërë? Tani është shumë pyetje e vështirë, sepse duke mos qenë atje e prezent, nuk mund ta kuptosh asnjëherë se çfarë ndodh. Megjithatë unë e tha, si do bëjmë? Mos pyesim ne tani. Jo, patjetër që unë do të kthej edhe përgjigje. Unë mendoj që normalisht unë e theksova edhe më përpara që kjo ndeshje duhet të kuptojmë që ekipet e në thojsa të vogla në letër duhet të kuptojmë që janë shumë të vështira dhe këtu fitohet kampionati, mendoj, sepse e njëta është tre pikëshi me Erzenin dhe e njëta është tre pikëshi me Tiranën apo me ekipe që gjithmonë ka rivalizuar Partizanin. Normalisht, në bas një tre fitore radhazi, duhet pa tjetër që trajneri besoj se ka punuar në aspektin e euforisë dhe mendoj do të punoja tek gjatë gjithë javës, tek theksi në aspektin psikologjik që Erzeni do të na e bënd të vështirë ndeshjen. Orë, dakord, unë vetëm i gjithë edhe, ma shpjegon ti më mirë,
është dhe tani natyrisht në studio. Si nuk shikoj muret në kampionat shqiptar që të funksionojnë? Është shikoj për shkakun do të thosh ti tani shikon këto ekipet e mëdha apo muri është jashtë loje sot? Jo, është automat. Çaj ton 1-2. Shikoj, ajo është. Domethënë e merre, jep del një kombinacion, vjen tjetri. Nuk i shikoj. Ka një specifikë që ta bësh atë lloj loje, duhet të kesh paktën minimumi një grup që ta kesh 3 ose 4 vjet brenda. Që ata ta njohin me sy mbyllur quhet. Mënyrën se si lëviz lojtari partnerin në krahun e djathtas, në krahun e majt, në zonën e sulmit, në vertikalizimin, janë shumë faktorë. Dhe mbi të gjitha është automatizimi që bëhet nëpërmjet stërvitjes, se përshtaten stërvitjet. Nuk mund ta marrësh një stërvitje shablon ti dhe ta vendosësh, shohësh një skuadër të masë. Tani teknologjia ka ecur shumë, por ato përshtaten nëpërmjet karakteristikave të lojtarëve. Dhe ndryshimi i trajnerit ka të bëjë shumë, sepse vjen një moment që tani tha me drejt, bën një fazë paritore që i dha ngarkesë fizike e skuadrës, po vjen dikush tjetër. Dhe punën që ka bërë një trajner më përpara nuk e ka të evidentuar, nuk jemi në nivelet e larta si kanë klubet e niveleve shumë të larta që kanë në evidencën e tyre, në databazën e tyre kanë dhe të gjitha ngarkesat. Kështu që mendoj ajo do faktorin kohë brenda, do mbi të gjitha kristalizimin e formacionit, sistemin që do lozi skuadra dhe mënyra se si do dalin sidomos veprimet sulmuese. Ndeshja e sotme ishte ndeshje e cila donte hapësirë shumë të madhe për sa i përket mënyrës së ekzekutimit të lojës. Kjo mendoj Shiaku e realizoi zakonisht mirë. Për momentin ka një skuadër është unifikuar mirë, kanë armë psikologjike të mirë dhe kishte shumë të vështirë Partizani. Eva me kë? Eva na ishte me Partizanin. Na ishte, nuk është më. Kështu ka qenë tani se me kë është? Jo, nuk e kam ndryshuar. Nuk ka ndryshuar. Jo. Unë mendoj se mos ishte me Tiranën si tifoze. Apo jo, me Partizanin. Jo, e ka thënë më parë në emisionin tonë madje se është. Po pse e suporton Partizanin apo? Besoj më shumë nga babai dhe vllai që kanë të njëjtën frymë. Besoj që më është më zgjendë efekt familjar. Pa. Zakonisht bësh tifoz nga familja apo nga shokët? Denjon ta thyemi çik. Ta them një, se më kujtoi nga babai. E kanë një ndeshje diku nga 75 a 76 dhe gjuhë penalti Tirana, më duket ka qenë Tit Dibra. Unë u fsheha pak që të mos e shia nga frika se mos e humbte, më thotë i matë, që ketha që është humbte? Kam frikit ashtë se mos e humbte, po kusht e bukti dhe Partizani apo Tirana, se baba ishë oficer. Që gjithmonë e ka një shtys. Po. Gjithmonë e ka një shtys, po për Partizani aty keme metin, do të kame pak, je ende pjesë e strukturave të klubit? Jo, nuk je. Unë kam vite që kam qenë pjesë e Partizanit, për momentin kemi gjetur këtë zgjidhje, pavarësisht se është një nga skuadrat që kanë për zemër. Ti e ke pasur ekipin gjatë gjithë kohës. Në kuptimin tim, pse ruhesh të thuash që gabojnë këtu dhe këtu? Kjo nuk është shkelje e tij. Absolutisht nuk mund ta. Ti e nje, më fal, se ti e bëre fazën përgatitore. Mua nuk pëlqejnë këto ndryrime të trajnerëve si pëlqen Kolila apo Kolela si e ka ai, kushdo qoftë. Nëse një trajner i e besim, lëre një vit ta shohim se ndodhet me Gegën apo me tjetrin. Mua nuk më pëlqen që dikush nuk e thot një gabim. Thuaj më buri, çaloj këtu, Partizani gaboi këtu. Kjo nuk është shkelje etike fare punën që ke bërë. Unë nuk mund ta flas prap në aspektin në këtë ndeshje sepse nuk jam pjesë tani më. Në përgjithësi, them fal se po ndryshoj. Në përgjithësi në këtë periudhë që kur ikë deri tani ku çalon? E kupton ti vështirësinë si e kemi sjell në studio se nuk vin tani. Jo, është koha e shkurtër. Jo, është edhe jo po ikë. Është edhe koha e shkurtër për trajnerin. Pra unë ritheksova më përpara që puna e mirë që është bërë në fazën paraqitore. Edhe vetë trajneri mbas ndeshjes dytë ka theksuar që është punë e mirë, pra e përbashkët, edhe imja dhe ati, sepse meritat kanë qenë të ati që ka fituar të tre ndeshjet, por normalisht edhe pjesë e imja dhe stafit, aty punohet me një staf shumë të madhë, por normalisht tani do të filloj edhe puna e trajneri të ri, dhe se qarë nuk shkon tani nuk mundet të ta them, sepse po thuaj se një në 5 javë që unë nuk jam më pjesë aty. Më kupton? Pra po t'isha pjesë e klubit, do t'isha shumë më i thjeshtë. Me italishtën si e s'ke? Jam shumë mirë me italishtën. Dhe po t'isha pjesë e klubit, do t'isha shumë më i drejtë për drejtë, sepse nuk kam asilloj vështirësie të them, por përderi sa nuk je pjesë dhe nuk e njofë filozofinë e trajnerit të ri, nuk kam pas as një bisedë me të, ndoshta do isha i qikë më komotë të thoja më t'isha më konqiz tek mënyra se si e interpreton ai futboll dhe ku janë shkaqet që kanë arritur të humbin sot. Ka dhe diçka tjetër? A mund të jetë një nga shkaqet për shembull fakti që në katër ndeshje janë katër formacione të ndryshme të Partizanit?
ndoshta është edhe kjo, sepse unë duhet të ndimoj dhe pak Altinin, kur tha pse nuk bëjnë mure dhe doja të ndryja pak të kezi. Mure jo, kuadratin se ke farë as, në asoras. Mënyra filozofia e italianve, por do të thoja që nivellet e futbolit në Europë janë i bazojnë që deri tek akademia, mënyrën se si interpretojnë futbolin. Pra, edhe ai buxhela që vjen nga akademia, edhe lojtarët dhe strukturat e poshme, duke filluar nga U21-shi deri te U3-shi, duhet luajnë me mënyrën se si luajnë ekipi i parë, duhet kenë një filozofi loje, jemi Partizani dhe duhet ndërtojmë një strategji. Por Partizani është i justifikuar sepse nuk ka pas shpinën e vet, tani ka shpinën e vet dhe gjërat kanë marrë për mirë dhe mendoj që dhe shpresoj me investime dhe të presidentit që të arrim dhe të shikojmë një Partizan europian. Përsa i përket Ranieri, pastaj është filozofia tite dhe është i çike vështirë. Vetë nuk ndihesh keq që për shkak se çdo trajner ka një projekt të gjitha, e dreqi e mori se fillova. Patjetër që ndihem keq, megjithatë puna e trajnerit është me valizhën dorë. Vjen keq në momentin që ika, sepse bëra një punë të mirë, mendova se bëra një punë të mirë dhe isha i gatshëm që të vazhdoja kampionatin dhe kisha marrë një objektiv që kishim rënë parimisht dakord me pjesën e klubit. Unë kam dëgjuar që ka interesim nga Shkëndija për ty. Është valizhe me rrota aeroporti apo nga ato valizhet klasike këtu për? Jo, është fuçi paruti kam dëgjuar në media. Normalisht a bëlej liç kop që pyet Dorisa nuk ka thotë asgjë. Nuk ka thotë asgjë. Ose çe vërtetën ato gjëra. I prish punë qofse? Po jam dakord se tani do të jemi në lajm ne. Jam dakord po. U bë gati të thoshte valizhja sido që të ishte me rrota ose në dorë për Shkëndijën. Nuk kam problem. Nuk po e them emrat kampionatit shqiptar që kam dëgjuar shpesh që i lakohet. Nuk po e them këtë për që kam dëgjuar, domethënë që lakohet nëpër këto skuadra. Partizani është emblem në Shqipëri, kështu që normalisht rezultatet kanë qenë të mira, pavarësisht se si ndodhi, mbase gjykimi ka qenë për momentin ashtu e kanë menduar dhe drejtuesit e Partizanit, po mos harojmë që ka një specifik që mund të bëhet largimi, po mund të bëhet sa mbaron sezoni. Sepse bërja e fazës preparatore është qikë, do më thënë, i rëndohet me shumë trajneri, se është bërë një punë e studiuar, qoftë me stafin, qoftë edhe me mënyrën se si ekzekutohet të skuadra. Pasaj pjesa tjetër është edhe pjesë e fatit. Dakor, Eno. Jo, në qoftë se sot Partizani do kishte bërë një tjetër rezultat, do kishte me pikë të plota, nuk do gjykoj as kush, nuk do diskutoj fare, sepse pavarësisht luan bukur, bën spektakël, është cinik, pragmatist, nuk ka pikë në rëndësisë, rëndësi ka që pikët do ishin maksimale dhe shkëputja do t'ishte e madhe. Kjo nuk ndodhi, ndaj dhe procesi bëhet tani për Partizanin, qëfar ka treguar në këto 4 javët e para? Sepse me pikë plota, është ajo shpreha e famshme që spektaklin në cirk, këtu vlen rezultati. Mirë po, tani, vjen Erzeni, një skuadër me gjithë respektin, pati problemet mdhaja për para se të fillon të kampionatin, ma di u diskutua a do ishte pjesë marse, apo do të rriqe i fare. Bëri merkaton si mundi në ko rekord, dhe vjen tani me një rekord në kampionatin tonë. Java 4 nuk ka pësuar gol akoma. Dhe është një tregus që kjo skuadër, kështu emergjente, ka arritur të mblidhet, të konsolidohet dhe të godas me armët që ka. Partizani për kundrazi, nuk e bën këtë. Nuk e bën, ndryshon formacionin, tenton, nuk e di se qa tenton. Kam bërë përshtypje mua këta të Erzenit, në fakt që janë ganjë mbrojtje fare, nuk lëvizin fare. Zero gola është statistika të rëgojnë? Emiliano se ka repartin njërë shkon nga sulmi, njërë nga mbrojtje. Ja, duhet i japi merita edhe Erzenit, pasi me të vërdet humi Partizani, por fitoj edhe Erzenit. Miljano, e di që më përqenë mua, të këto ekipet më përqenë tifozët, krejnë atë atmosferë, ka jetje, ka dërsirë. Të duket këto ekipet e mëdha janë velur duke vajtur në stadium, edhe këto ekipet e vogla duhet supportuar. Erzeni është i ekip që ka vite që mungon Superligës, kështë që edhe sportdashit janë mjaftë e jetur për të parë ekipin fushën e lojës edhe kanë vëndër e këto 4 javë parë kampionat që e kanë ndjekur ekipin si në fushë brënda, por edhe jashtë, kanë udhëtuar në transfert për qenë për anë ekipit. Që shumë e mirë që futbolit përhapet në sa më shumë qytetet e Shqipërisë. Dhe ekziston një loj... Ekziston, po e di që ekziston për Dorisën? Reklamat. Shkuptuar, pashma. Oke, shkuputëm i për pak publicitet dhe jemi këtu sërish bashkë. Ka reklama.
Mirë, jemi rikthyer, Dorisa, jemi rikthyer në Ora Sport, në këtë sezon të ri, ku natyrisht është era e parë, fundat e parë. Flasim për këtë ndeshje, por natyrisht për humbjen e Partizanit dhe shpërthimin e Erzenit, ishim te Eno. Po, Eno, fjala për ju. Ekziston një lloj mendje madhësie të skuadrave tona të mëdhaja, po themi kështu. Humbja e parë e Vllaznisë në debutim me Erzenin u quajt në vlefsim, u quajt rastësi, u quajt surprizë, po ja që nuk ishte kështu. Erzeni e tregoi edhe në tre javët që pasuan që nuk ishte fare surprizë. Vllaznia e tregoi me Egnatian që e psoi prap dhe nuk ishte punë në vlefsimi. Pra, kemi 4-5 skuadra, ato kryesisht që kanë luajtur në Europë, që nuk e kanë marrë veten fare dhe janë jashtë orbite dhe duhen drejtuar, dhe kemi skuadrat që kanë patur mundësinë ta ndërtojnë sezonin nga fillimi me qetësi, pa pasur impenjimin e kupave, që po performojnë shumë mirë se sa këto që janë pretendentët për titull. Sigurisht që hierarkit mund ndryshojnë dhe do ndryshojnë, kam përshtypjen, sepse investimet janë shumë të ndryshme në krahasim me skuadrave në lojë, por fakt është ky, që Egnatia, Bylis dhe Erzeni janë duke bërë një performancë fantastike në këtë start kampionati. Okej, më që ta ndalim pak të Bylis? Po, ka qenë surpriza e javës, fitore e madhe. Një fitore me Bylisit ka arritur. Fitoj në Laç. Okej, ta bëjmë një më mirë kronikën, shikojmë kronikën dhe jemi këtu sërish bashkë. Laçi dhe Bylis. Zhuba, surprizë, fitore e Bylisit, apo pritej diçka e tillë, paktën barazima, diçka nga kjo ndeshje? Pritej, sepse dhe ndeshjet e mëparshme, Laçi ka qenë skuadër në avangard, gjithmonë ka performuar shumë lojë. Po këto 2-3 javë nuk e di, mbase ndryshimi i trajnerit, sa të futen dhe lojtarët ke filozofia e trajnerit, po besoj që është e përsëritur kjo pjesë. Është përsëritur një herë vjet, po përsëritet përsëri. Kështu që natyrisht këtu pastaj janë frekuencat. Çfarë mendimi ke për ekzekutimin e golit nga Ibeku Djath, mbrojtësi Djath? Nëse ajo është një ekzekutim që perfekt, koordinim shumë i mirë, siç i themin në futboll nderon nganjëherë. Të nderon tazë, apo e kishe me mendim e ka bërë? E djalëri është 21 vjeç. Nuk është problemi se tazë, sepse tani në stërvite, të gjithë stërvite... Duhet të përvojnë që tazë. Po ka i ka kryu besimin. Po, a mendon ta... Ta pysim pak Aleksandr Trumqin në këtë lidhje, lidhur me këtë gol shumë të bukur. Aleksandr, përshëndetje, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Aleksandr. Përshëndetje, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Era e parë që e bën këtë gol në karrierë? Era e parë nuk është, po të them vërtetën ishte një gol shumë me vlerë. Aha. Po ku e ke bërë më parë këtë gol, këtë mënyrë realizimi me goditje? Në ekipet e trime, a në ekip tjetër, atë e Veleçikua, ku? Në ekipet me Mosha. Në ekipet e Mosha, va. Shpresojmë që ta shikojmë prapë se mua... Me klubin e futbolit që vëta. Mua personalisht më pëlqeu shumë. Qa të thanë në dhomat e zhveshjes shokët? Të thëmë vërtetën, ishte një kanci shumë e madhe. Për ne, për mu personalisht, për atë gollë edhe për shokët, normal shokët e ekipit. Nuk e prisin dhe me thanë këtë gollë, po... Arjan Bellaj ka qenë trajner me disa skuadra, lojtari kombëtarës, besojt përgëzoj. Po, të në drejten me përgëzoj shumë, përgëzoj shumë për atë gollë dhe u që ditë normal. Oke, si ndi është e Bylisi? Të Bylisi ndihem shumë mirë, sepse kë është viti tretë i imi. Po? Dhe... Kemi një ekip shumë mirë, dhe me thane, qunat janë gjithë, qunat të ri që ponojmë, kemi shumë harmoni në ekip, sepse gjatë gjithë ditës jemi bashkë, po thuj se gjithë kohës, dhe stafja shumë i mirë, tra njeri po ashtu, ponojmë shumë mirë. Për mund, është një ekip shumë i mirë është. Do të thotë që keni objektiva këtë sezon për qëndrimin, apo edhe për më lartë? Jo, kemi se diskutojmë fare, po se mos shpesojmë dhe për më lartë. Kemi një klub shumë të mirë, quna të i që varpojmë gjithë, se mos të pretendojmë dhe për kupat e Europës. Oke, është interesante. Në i pytje ka? Jo, a i sa me drejtë që ne jemi edhe bashkë gjithë ditë, sepse ka një specifik që Bylisi është i grumbulluar, po thuaj se gjithë ditë e javës, të rritën bashkë, ushqenë bashkë,
Kjo është një organizim i mirë, njohim më mirë njëri tjetrin. Ti mbrojtësit se ti i ke qefta ti profesor. Jo, mua m'pëlqen që kjo lloj teknik, ky mund përveç mbrojtësit më lozet edhe me sfushor shumë mirë. Jo, unë pyetë kisha. Po. At vjen keq që shansit u dhan Ballç dhe jo në Shkodër. E no, nuk i dihet. Po. Se normalisht se është ekipi i vendit tim, po nuk është ka është marrë keq atë shumë, sepse aty ndihem mirë, aty ma kanë dhënë shansin, falenderoj shumë presidentin e ekipit, stafin gjithë. Ok, Aleksander Iri, je naturisht karrierën e ke para, do shikosh më tej, ne të falenderojmë për këtë lidhje dhe të urojmë suksese. Faleminderit, Aleksander. Faleminderit, jemi shumë. Faleminderit, jemi shkresë, ju. Në atër e mirë. Ok, Laçi në krizë, Laçi që në 7 vitet e fundit ka qenë, ka që siguruar biletën europiane, Laçi që në ka sillë kualifikime, Laçi që në çdo start sezoni nuk e nisë fort, e merë më pas forcën. Ndoshta është lodhje fizike që nuk do të pëlqente të ishe e tillë për shkak të angazhimit në kupa, por po vërej që si Egnatia, si Erzeni, edhe Ballçi, më shumë po përpiqen që të marrin pikët në këtë periudhë që skuadrat pretendente për titull apo për katërshën e vendeve të para janë këtë gjendje. Sepse ato do të kenë një kampionat vështirë dhe në fund do të luajnë përsëri për qëndruar ose jo. Edhe pse më pëlqen që ndonjëra prej këtyre të dalin kupa, Ballçi ka dhënë edhe prova më parë, ka qenë ekip e ka sulmuar kreu disa herë, pra nuk është se është i panjohur me atë. Po kam frikë se do të jetë vetëm kjo periudhë fillestare dhe Laçi, Partizani, Tirana do të vazhdojnë të vuajnë ndryshimin e trajnerëve, mendësinë që kanë presidentët e tyre, nëse mund të themi president dikujt që vazhdon të japi para pa ditur se nga i gjen edhe ku i jep edhe sa i merr. Pra do doja që këta president dhe strukturat e klubeve të ishin konsoliduar dhe ta vendosin një objektiv, qoftë me Meti apo Denioni apo kush tjetër, në këtë 2 vjeçar apo në këtë 3 vjeçar ne duam këtë rezultat nga ty. Përderisa këta nuk janë të vendosur dhe nuk e konsolidojnë klubin, hiq njërin dhe vër tjetrin, unë do ta kem vështirë të pres një katërsh e skuadrash që do të luftojnë me njëra tjetrën, siç kemi pasur bie fjala 14 në Angli apo diku tjetër. Pra kjo është pjesa ime shqetësuese që mungesa e lirisë për të vepruar trajnerët në klube. Mehmeti si shikon këtë, le të themi këtë start sezoni për këto ekipet karakteristike, ku diun që kanë qenë gjithnjë në kupat e Europës, ka filluar si ndryshe ky kampionat. Po ta shikojmë, shumë skuadra ka ndryshuar. Marrim rastin konkret është Laçi që ka ndryshuar dhe i kanë ikë element shumë të mirë, sidomos në pjesën e mesfushës, që mendoj që ka qenë nga skuadrat me mesfushorët më të mirë, besoj. Tek mesfushorët më të mirë, si që ishte Sheu Deliu, por sidomos dhe një lojtar si që ishte Guindo, një lojtar mjaft me 50% e ekipit, Malota një lojtar me mjaft eksperiencë, pra dhe ndryshimi trajnerit, duan kohën e vetë që të përshtaten dhe besoj se Laçi do të vuaj pak, sepse gjithë këto ndryshime është shumë i vështirë që të gjesh element kaq të mirë me personalitet që të ndjehet ndryshimi kaq i shpejt. Po kështu edhe Tirana, por Tirana zakonisht edhe pse ka larguar shpesh lojtar me pesh, prap ka qenë aty, por edhe skuadra të tjera, sidomos kemi edhe Teutën që ka ndryshuar shumë, kemi rastin e Kuksit që pothuajse ka ndryshuar. Kuksi unis me pretendime të mëdha. Mendoj që Kuksi ka një skuadër me element shumë cilësor. Po flasë nga civia e tyre dhe mënyra dhe ku në nivellet ku kanë luetur dhe ajo që i ka ndodhur trajnerit Gega mund t'i ndodhi kujdo, sepse normalisht duhet marim edhe shembuj në Europë që duhet jemi pak më durushëm tek trajnerët, sepse kampionati është i gjatë dhe duhet një kohë shumë e gjatë që skuadrat të marri fizionomin e saj, sepse s'mund të ndrosh 15 lojtar apo 20 lojtarë dhe për 4 javë të ti kërkosh trajnerit këtë rezultate. Pra, është e pa falshme, unë marrë shkas nga shumë ekipe në Europë që po thuaj se nuk e ndrojnë fare trajnerin dhe normalisht që këtu duhet filloj edhe filozofia e çdo klubi që të eci për para. Po pra, nuk e ndrojnë për Chelsea sigur kopjojnë nga kamerat e shqiptarë. Jo, besoj se Altin undruan pronarët e klubit, undru dhe trajneri, kështu që... I tërë Champions League dhe da e ikin, fillon tifozët,
rrjet sociale në Stamford Bridge, Dorisa? Unë mendoj që trajneri, ishtë trajneri Chelsea, ka qenë një trajner që i dha shumë Chelsea, mendoj që nuk ishte pretendent dhe i arriti të fitonte Champions League dhe ishte merit e ti. E kuptojnë se do shkojmë dhe të kronika tjetër, për ta pys këtë se vetëm muhabet pushime është do. Si vajte njërë si vjeti, si vajte? Po, mund të thëmë shumë bukur, ja kam kaluar shumë. Nga vajte, qa vëndi? Isha në Shqipëri, nga jugu më shumë, okej, si gjithë. Në jugë, mirë kalove? Po, po, shumë. Patë në një gjë? Të tregoj një histori, të shkurtër. Jo histori, më mirë se shkojmë, është e gjatë. E shumë e shkurtër, 2 sekonda. Isha unë një ditë në jugë, një nga këto ditët e mija më pushime, edhe para meja po luanin disa djemë futbol. Qartë. Ndërko që po luanin, po grindëshin në fakt, sa hyra unë, po grindëshin për një gol që a ishte gol apo si ishte gol. Unë isha në Shezlon, ndërko me familjen, me qëpis, njëri për tyre më njihte mua, si isha moderatore këtu, dhe këthe dhe më shikon, dhe më thot, hajde pak lutëm, i ku unë dhe flasë, oke, me gjithë respektin, më pytë mua, a ishte gol apo si ishte? Po? Tani unë anën e askujt nuk mbaja dot, normal, pa tjetër. Kështu që i thashe, di që keni, sistem varë nuk keni, për qef po luani, zgjidhe një vetë më mirë. Nuk ka sistem varë, po... Ski ishe sistem varë, pa që të bërë. E shkon që a bërë efekti futbolit tanë. Kjo është shumë, shumë pozitiv. Më pështu që në njërë në plasht kam pytë dhe ty ishte në gollë. Pa te jo, më pysim për ndeshet, po jo për atë. Ti pysim për ndeshet, në shkon në plasht. E nëse kjo teme pushimeve ka qenë gjitha në nej, e ke përësysh, po erdhe në shtator, ku ke qenë, ku ishe, nga dolla. Pa tjede, pa tjede, këj treneri Lacit ku ishte? Këte duhet... Holiday in. Këte duhet me pytë, gjëja që është më pak konceptushme që mund ndodhi, është që ti zëvëndson trenerin me një trener që një sezon më parë dështoj totalisht dhe rezultatet ishin, nuk kishte asë një fitore në aventuar në parë. Dhe ti e merë dhe ja dorëzon prap skuadrën pretendente, sepse është skuadrë pretendente, undërtua e tilë, mos harrojmë që mori një lojtarë si Borishuk, që dikur ka luajtur me kombëtarin polake, apo Babatunde që dikur ka luajtur me kombëtarin nigeriane, pra janë lojtarë, po themi të cilësisë lartë për kampionatin tonë, janë jashtëforme, nuk kanë minuta, është tjetër punë, janë lojtarë që janë marë për të dhënë kontributin e tyre në një pjesë të caktuar të kampionatit. Një skuadër pretendente, ti e dorëzon po një trajneri që dështoj me sukses sezonin e kaluar, dhe i përsërit me përpikmëri rezultatet, ka një pik më shumë, iku me 2 pik në pas 5 ndeshjeve të para sezonin e kaluar, janë 4 javë, ka vetëm 3 pik, dhe 3 humbje radhazi. Dhe unë nuk e kuptoj se si mund të marrësh prap të trajner dhe ti dorëzosh një skuadër pretendente që dali kampion. Këtë nuk po arrita kuptoj, ndaj pyeta ku ishte me pushime këtë trajneri Lacit. Shqipëria ka djem talentuar dhe trajner, cilët në njerë nuk e gjenë vetën, sepse vinë disa pasaporta tuaja dhe zënë vënd. Rasi me merit është i vazhdushëm. Shiko, më falë shkojmë pak në Shijak, sepse ka gëzim, është një fitore historike, ka fisha gëzjare, shkojmë në këtë lidhjet, shikojmë se çfarë bëhet në këtë moment. Shiko, interesante, efekti futbolit, është në këtë moment festa që bëhet atje, gëzim Krasniqi do jetë në këtë lidhje, tashmë që të themi edhe dy fjalë për këtë fitore. Gëzim, përshëndetje, na dëgjon? Po, përshëndetje. Urime për fitoren. Faleminderit, faleminderit. Po, ç'a bëhet kështu, festë e madhe në Shijak? E kanë zakon këto. Këtore dhe mbaja me fest pritën. Nuk ka njën me shku me hongre as darkë, në mytën. Gëzim, 4 ndeshje, mbrojtja ka qenë nivel të lartë, ju keni jeni lideri i mbrojtjes, naturisht, ju keni marrë dhe komplimentat nga tifozët. Po me thonë drejten, katash zoti ka shku qdo gjo mirë, se u mbjohëm dhe pak me vonesë. Gjithoshin i Orzeni, o Shiramu, i Rezeni, Gëzim, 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 të lutem vetëm pozicionohu pak në kamera në qëndër, se e di festën, po të qikojmë dhe ty, e shikojmë dhe edhe ty atë ty, je perfekt, je mund zemër të mbrojtjes aty, që të qikojmë pak edhe një intervjis vogël me ju. Si është përjetuar kjo fitore madhe? Ishte një fitore që nuk pritej, me thonë drejten, Lushim ku njërën Partizanit, ekip me histori, ekip legend, një ekip rri komplet, po falë dëshirës dhe mundit që kemi po këto kohë, jemi përgatit shumë mirë,
ja doli me sukses. Kisha shumë besim që unë sot do fitoja. Okej, okay, digjoj ovacione aty, digjoj ka pas fest ku ju pritën tifozët. I shikoj të që zënë në stadium. Tashi momentalisht jemi në qendër Qiakut, na pritën tifozët me fishek zjarë, ishin shumë të gëzuar, kishin dëshirë që të vishim edhe ne këtë të ishin prezent. Ne i pyti Eno. Eno Skarqo. Çfarë sugjerimi ka dhënë kaplani që ju nuk keni psuar si gol katë ndeshje? E dum zero mrapa, dinti se janë këto qik me ato skemen e tjetër. E qëtë njëri ju në dur me majtë zero. Oke, Edi? Unë mendoj që Shiago e meriton, dhe më thëmë, okay. Këto loj fest e sot. Oke, okay. E shikoj që jenë atmosferë fest e Gjimi, të falenderoj për këtë ndëryrje dhe suksese. Falenderoj edhe unë ty dhe ju përshëndes shumë. E di që do të festosh aty me tifozët, edhe ne i përshëndesim nga Ora Sport, dhe gjithnjë do jemi pjesë e mbulimeve sportive. Faleminderit. Jeni mirë. Atmosfere, no? Atmosfere, mungesa për një kohë gjatë, pa qenë superiore dhe të kthesh, duke kaluar për mes vështirësish, dhe të kesh një start të tillë kampionatit, sigurisht që është për të entuziasmuar. Për të festuar. Mendoj që ka bërë dhe diçka shumë specifike, që ka marrë njerëzit e duhur, mbase ata njerëz që ka marrë me pikatore, po i shërbejnë skuadrës me eksperiencë, lojtarë cilët japin maksimumin, dhe kjo është edhe për të përgëzuar njerëzit që janë marrë me pjesën e menaxhimit. Emiliano, si është? Më falni, këtu është edhe një merit e veçantë edhe e trajnerit Kaplanit, Xhevajerit, sepse normalisht ai është strategu dhe të ndërtosh një skuadër që vjen nga liga inferiore kaq shumë shpejt dhe të kesh këto rezultate, mendoj që bashkë me Çunat kanë një merit veçantë, mendoj, deri tani. Po dhe vjetë Shiau dhe kësë skuadrë e mirë. Pra, kanë kimi. Ka një kimi me stranejt, lojtarët me njërë tjetërin, dhe dhëmët e zhveshës janë të forta. Të gjitha këto janë pjesë të faktorit suksesit. Shiko, Shiau e ka pasat pjesë. E ka pasë Shiau, po për është një fjallë në futbol, që shpesherë mungon edhe në për ekipet më dha. Pasion. A që ka pasion, ka dërshirë. Dhe kur ka pasion, gjithë shka ndodhë. Emiliano? Qo, të vjen kesh, po ta marrë shkëshu. Gjenjë sekonde, në të jutëm. Êshtë e vërtet, që sa dhe pak më parë, që këte ekipet që ka shuaj duarat vogla, ka shumë pasion, pasi njerëzit kanë vite që nuk i shikojnë ekipet në Super League dhe një ndjekin e gjdo hapë. Që shikojnë dhe ndeshet e jona në stadium, është aq kapacitet sa ka stadiumi, është përthoj se gjithmoni të imbushur, se njerëzit me zi presin fundjavën për të ndjekur diçka të bukur, për të kaluar 2 orë të këndshme, pranë futbolit. Që edhe pjesa e Shiakut është ka mjaft pasion, pasi janë tifoz. Më duket pak, edhe Shiaku dhe e Gnatja ngjasojnë në atmosferë, apo jo? Shqipëria mesme jemi. Por Shiaku ka dhe diçka tjetër, që dy ka pas objektive gjithmonë, volejbolin dhe futbolin. Kështu që në futboll janë ndjerë edhe pak si diskriminuar para 90-s, sepse ka qenë një tip rregullore, nëse jam unë i sakt që nuk ishin dy skuadra nga njëti qytet. Nga njëti qytet. Dhe Shiaku shpesh dije për shkak dursit, lokomotivës atë kohë. Siç ka qenë dajti për kryqytetin. Dajti me kryqytetin. Eva, ti si shikon këtë kampionatin shqiptar, i fort apo ka gjithmonë për vend për të përmirësuar. Po këta lojtarët për shembull preferon ke në një kështu model që e pëlqen, jo vetëm me për golat, po edhe për veshjen, për lukun, për... Zakonisht më pëlqen fitorja dhe kush fiton, kështu që ndryshojnë gjatë gjithë kohës, kështu që në Shqipëri nuk është se kam një të preferuar që qëndronë gjithmonë i preferuar. Po, për që ku e ke, jashtetit? Po. Kush, futbolin e Europian? Si shumë vajza Cristiano Ronaldo, mbetet a i jashtë. Këtu mi more këtë pytje. Po pra, të mora për të përgjë, se unë shpakër, dojë të bëjë pytje tjera, të im të regojë historit e verës. Ti bëjë dhe unë të një pytje e vës. Me Dorisën sot, si duke Dorisa? Më pëlqen shumë. Se ti jetë e modelingu, gjithë morë. Më pëlqen shumë, jeni bërë të dy shumë të bukur, kombinoni shumë mirë. Kombinojemi mirë, për puna është kombinojemi dhe për emisionin, sepse kjo është më rëndësishme për kronikat. Duhet që kemë pak Emiliano Mustën me i gol të jashtëzakonshëm, me i vallëzim në krahun e majit, kur pasoj topin dhe asistin. Duhet që kemë fitoren e Gnatjes me vllaznin. Mirë, jemi rikëthyre në studia. Musa, sa e vështirë ishte kjo fitore me vllaznin? Maris,
si çdo ndeshje, edhe kjo ishte ndeshje e vështirë. Nuk e pasur parasysh edhe kundërshtarin që kishin përballë, Vaznia është ekip me traditash, ekipi që vitin që kaloi fitoi dhe Kupën e Shqipërisë, kjo që është një ekip që gjithmonë është prezant në Kupat e Evropës. Është ndeshje e vështirë, por që na jep akoma më shumë kënaqësi kur fitojmë ndaj një ekipi të fortë. Ka shumë lëre Ignatia këtë sezon, ka shumë emra cilësor. Ka qenë shpenzimi i madh i bordit drejtues për sa i përket kontingjentit që ka vruar. Është e vërtet, është një ekip i bërë pothuajse nga para. Në krahasim me vitin e kaluar, jemi 15-16 prurje të reja. Është normalisht drejtuesit kanë shpenzuar siç edhe flitet, besoj diçka më shumë se viti i kaluar edhe ambicjet janë gjithmonë për më lart, pasi është një ambient shumë i shqetë për punuar dhe ndihemi mjaft komod. Po pra, si shikon Ignatin Mehmeti? Ignatia ka ndryshuar shumë dhe ka marrë edhe ka goditur për sa i përket mënyrës se si ka përzgjedhur lojtarët, ka mbajtur 2-3 elementë shumë të mirë siç është Delash, Jackson dhe ka marrë lojtarë me mjaft eksperiencë duke filluar që nga Porta, Malota, kemi Emiliano këtu, janë lojtarë që Atanta që lojtarë që e njohin kampionatin. Dhe një skuadre të tillë. Po, Partizani nga që ndë, dhe Atanda dhe Malota edhe... Patjetër që po. Edhe Emiliano. A mua dhe presorin Partizani në pushkatoj, mua dhe presorin Partizani në pushkatoj palajmërin të dyve. Mua dhe presorin Partizani në pushkatoj palajmërin. Mua një anar dhe presorin verë. Po pse? Se dim. Nuk presori është i familjes, në basë mund të di, unë se dim. Mendoj që një skuadër si Ignatia me këto element që ka përzgjedhur duke alternuar shumë mirë lojtarët me eksperiencë, siç uni përmend emrat, dhe lojtar ka edhe element shumë të mirë të ri aty mendoj, dhe besoj se ka arritur të ketë një fizionomi të sajën dhe besoj se do të jetë një skuadër që do të rivalizojë tek mesi i tabelës, por ndoshta po të vazhdojnë me këtë mentalitetin dhe me këto prezenca që kanë bërë. Mendoj që do të jenë dhe afër Europës, por kampionati është i gjatë, gjitha mundësit i kanë, sepse kanë element shumë të mirë. Okej, do bëjmë pak një shkëputje të shkurtër publicitare dhe më pas do jemi këtu së bashku. Mirë, jemi rikthyer sërish në studio dhe po diskutojmë për sa i përket Abiznet Superiore. Eno, natyrisht po diskutonim edhe për suksesin e Ignatias dhe nga ana tjetër le të themi problematikën e Vllaznisë. E pyetë Emilianon sa e vështirë ishte. Në fakt, duhe pyetur, a e kishe menduar që ishte kaq e lehtë? Sepse për mënyrën se si u bën gjërat, Ignatia u duk skuadra favorita dhe Vllaznia u duk skuadra që ishte për të mundur. Dhe nuk arrita kuptoj se si mund transformohet një skuadër që me Kuksin dhe në vazhdim ka bërë performancat mira, pra bëri dy fitore që e ngritën dhe moralisht, u la pas ajo humbja me Erzenin dhe vjen dhe shkërmoqet në këtë formë. Fillojnë edhe legendat urbane, në Shkodër qarkullon gjithmonë ajo pjesa që do t'i lëm gjithmonë pikët me skuadrat e vogla. Po në fakt, si që tha dhe Mehmeti, kampionati fitohet me këto skuadrat e vogla. Pra në qofë se nuk merë pikët që të duen, pastaj bëhet shumë e vështirë, se mes të mdhave, diferencat pastaj, lë pik dhe merë pik, bëhet gjërat në ekuilibër. Po të shikosh golerazhin e kampionatit shqiptar, po të shikosh mënyra se si janë skuadrat, këtu shënojnë nga një gole nga dy gole. E në një dalin dhe shkët 0-0. Këtu nuk është Real Madrid e Barcelona që të fuzi nga 4, dhe të shikosh diferencën e mëdha. Këtu të kenë më shumë respekt për skuadrat që janë vogla. Po pra, dajtash që këtu ka një lloj mendimallësie e skuadrave që ne quajmë. Edhe pa prodhuar futboll, sepse diferencat nuk janë shumë të mëdha, krijojnë situata të tilla, apo jo, Emiliano? Është e vërtet, ekipet në Shqipëri pothuajse të gjitha lëvizin me 5 ose 10% pjesa e cilësisë, pastaj pjesa tjetër është kush përkushtohet më shumë, edhe kush jep maksimumin. Fiton dy luftime dhe ato arrin dalin triumfus. Se është bukur atje në Rogozhin? Se kam gjuar, ka ambient, ka fusha, ka... Qa ka diçka të veçantë? Rraf partë të thoja që ambienti është mjaft i mirë edhe i ngrohtë nga njerëzit që e rrethojnë. Duke filluar nga presidenti që ka ndërtuar një ambient mjaft mirë për futbolistët që të mendojnë vetëm për futbol. Keni atje hotel, kështu, restorante, gjëra që jeni... Po, pa tjetër, kemi... Ka kushte, e?
Ka hotelin, ekipi, kemi fushën servitore, pasaj stadiumi që është bërë një punë mjaft e mirë. Edhe nga vjet e vit është bërë akoma më mirë fusha. Ka projekt që të vazhdojnë, domethënë apo nga diskutimet që kemi pasur me presidentin edhe nga kontratat që kemi firmosur, gjithë lojtarët nga firmosur kontrata afatgjate 2-3 vjet edhe lojtarët më të ri akoma edhe më shumë vite. Pasi presidenti ka thënë që kam hyrë në futboll dhe nuk dua të jem kalimtar. Dua të vazhdoj, kam ambicie dhe pëlqen kjo. Pikrisht që domethënë sepse çdo 6 muaj ndron lojtar, nuk është kërkon që të bëj diçka të mirë edhe afatgjatë. Shpresojmë që të kemi edhe fatin e vetë. Me lekë të mirë ndë? Ka ndonjë çik pagesa të mirë? Nuk i tregojnë shqiptarët. Po shkojmë pak në Shkodër dhe shikojmë Denis Bajraktari, gazetar sportiv i cili do na informoj se çfarë ndodh në Shkodër, si është situata. Përshëndetje Denis. Mirëmbrëma Denis. Mirëmbrëma. Urime për sezonin e ri të emisionit. Në fakt situata në Shkodër duket disi e turbull pasi Vllaznia ka nisur një sezon jo të rregullt, nëse mund ta themi për sa i përket këtij sezoni të ri, duke qenë se ka zhvilluar dy ndeshje, dy fitore në fakt edhe ato në fund ndaj Kuksit dhe Tiranës, ndërkohë që ka marrë dy humbje ndaj skuadrave si Erzeni dhe Egnatia. Në fakt Egnatia duke se po kthehet në një match të zezë për ekipin e Vllaznis, pasi po bën disa vite që nuk arrin të fitojnë ndaj kësaj skuadre dhe natyrisht ishte një fitore më së merituar e Egnatias, e cila nxorri në pas shumë probleme të skuadrës së Vllaznisë, e cila pavarësisht dy faza përgatitore dhe ndeshjeve, dy ndeshjeve europiane nuk po arrin ende skuadrat e lidhe dhe trajneri jose. Denis, e shikoj, domethënë Vllaznia mori fitore të rëndësishme, nga ana tjetër, si është reagimi i tifozëve një herë, 3-0 është e papranueshme. Pikërisht. Për atë tifozëri që mbush stadiumin. Pikërisht, jo për të vërsuar skuadrën e Egnatias, por një humbje e tillë 3-0 ndaj Egnatias natyrisht ka lënë tepër zgjënjur tifozët shkodran, jo vetëm ato të cilët udhëtuan drejt rrogozhinës për të ndjekur ndeshjen, por edhe ato që ndoqën nga qyteti i Shkodrës, teksa kanë qenë kritikat shumëta ndaj trajnerit Josa, por edhe lojtarëve të skuadrës të cilët ishin pjesë e asaj ndeshje, natyrisht kërkojnë një ndryshim që në sfidën ndaj Kastriotit. Okej, ka ndonjë lajm të ri nga ekipi, nga Stërvitja, kur ka filluar, çfarë po bëhet, në lojtar dëmtuar, në një që vjen? Stërvitja ka nisur që ditën e sotme, skuadra nuk ka qenë pushim, mbetet për të parë shkalla dëmtimit e Boshnjakut, ende në dyshim është edhe Latifi, pra janë dy lojtarë kryesorë të skuadrës së Vllaznisë, të cilët nëse do i mungojnë edhe ndaj Kastriotit, natyrisht do t'i hapin shumë punë trajnerit Josa. Mirë, Denis Bajraktarit të falenderoj, do jemi edhe në emisionet tjera, natyrisht për të marrë të reja nga Shkodra, sepse është një klub i rëndësishëm i futbollit shqiptar. Natën e mirë, falenderit. Falenderit ju. Vllaznia Zhupa që nuk shkon mirë. Natyrisht, me dy skuadrat kryesore, me rezultat, me dy skuadrat që mendoj që ishin më dobta, nuk me rezultat. Por, dhe referomi ndeshjes, mendoj që Egnatia, përveç se prodhoj gola, prodhoj dhe loj, mendoj që ka spikatur si vjetë marrë në lojtarve, ka ma lojtarë cilët kanë eksperiencë, mbi gjitha kanë kualitet, dhe ajo që është më kryesorja, janë ndërthurë shumë shpejt, futur ke filozofia skuadrës për 4 javë. Kjo të regon që edhe pjesa teknike, ju ka marrë maksimumi lojtarve, dhe është kryesore, dhe mbi gjitha ka fituar besimin ke këta lojtarë. Ajo që për momentin tha dhe Musta, që është komode ke kjo skuadrë, është edhe ambienti ku stërviten, nga njerë dhe ngrosia e njerëzve, duke filluar që nga ambientet e jashme, ndikon shumë nga në psikologjike ke lojtarët, por objektivi kse skuadrë, mendoj për vazhdimësin, dohet që gjdo ndeshet ta ketë si objektiv që jo vetëm duhet fituar, po duhet luftuar. Sepse momentin, si që po vjen situatat në futbolin modern, tani informacioni, stërvitja, kushtet nuk diskutojnë më, po diskutojnë pjesa e brëndshme lojtarit që do t'japi shpirtin, do t'japi zemrën, që ta fitosh ndeshje. Keni nga ato në stërvitje ju me kilometra gjerët? I keni normalisht? Sistem GPS, pa tjetër. Stërvitje gjitha? Pa tjetër. Si dukesh fizikisht si e? Mendoj që jam mirë, si vera, duke u plakur, duke vërë me mirë. Po shikoj e vrapoj e nuk në shkoj e gratë bajë. Si është fizikisht, gol asës. Nuja, të fi, atë... Shikoj, si të jenë, po patë në një aty djathas... I shprasin shqibrat. Ta njës nga kjo e funa, të fizikisht,
do ishte mirë ta shihnim nëse federata vendoste norma siç kanë qenë njëri kohë kur ti kalosh ato norma dyrën vit atë flasim bashkë. Je apo si fizikisht mirë. Nuk dyshoj fare që mund të jesh mirë. I ka sistemi GPS-it, i ka zonat, i ka volumet, i ka intensitet. E mban vend zhupa si ka qenë njëri kohë. Po tani normat i kanë çdo ditë. Ta kesh në vit, ta kesh dhe të thuash e kaloj se kaloj. Që në atë kohë diskutoi edhe shkoj apo jo edhe fakultet. E para e dyta. Pëlqeni ne... çka ato normat e vjetra aty. E shikoj ke dëshira aty. Jo, është edhe kjo humbamendja në të shkuarën. Vllaznia e ka pasur edhe në vitet e saj të mira një luhati të këtill. Edhe ne thonim gjithmonë që Shkodra të lënë me lut futboll, pra mund ta rrihe edhe mund të merre barazimin. Pra është edhe çështje psikologjike. Pra nuk është thjesht që është ana teknika apo një trajner. Ndërsa përgatitjet e të gjitha skuadrave gjatë fazës përpara fillimit të kampionatit për mua nuk kanë domethënëse me qoftë edhe me këtë që i thash Mus, pra duhet një lloj kontrolli, duhet një lloj nuk e di çfarë struktura është klubit mund ta bëjnë këtë që të shohin gjendjen optimale lojtarëve, sa përqind mund t'i japë ai në këtë fazë kampionatit, mund ta arrijë rendimentin për ta dhënë më vonë. Pra kemi ne studim të tillë brenda skuadra, kemi ne një matës, një metër për këtë. Ja të japim përgjigje një sekond, që po japim përgjigje edhe një metër, po sa metër është. Ja të japim sa vjen fushës këtu. Normalisht keni shumë drejt, por besoj se të gjithë stafet e Superligës, por dhe në kategorinë e parë, kanë parametrat e tyre dhe normalisht unë kur isha tek Partizani mbas Europës i bëra testin për fuqin maksimale të vamit të oksigjenit, pra një test aerobik quhet, dhe mund them që për shembull Skuka ishte nga lojtarët që ishte me parametrat jonë nivelin e duhur, por është lojtar me tipare që t'i jep ndeshën dhe ka qenë në tre ndeshet ka dhënë maksimumin për sa i përket mënyrës dhe ka dhënë tre fitore me realizimet e tyre. Pra, të gjitha skuadrat... Po që mund të jetë element vetëm sa jo fizika? Jo, është pjesa fizike, pra që të gjitha skuadrat i bëjnë. Besoj se edhe Gnatia Trajnje, Gnatias Tetova i ka bërë një farë testi në bazë të asaj dhe këto teste ne i bëjmë gjithmonë para se bëjmë një fazë përgatitore dhe mbrapa kur kemi kohë, skuadrat që kanë kohë. Sepse skuadrat që s'kanë kohë në Europë, ndoshta... A ka, për shumë, këta dy të lojtarë arrin formën e tyre më të mirë në këtë muaj për shkak... Po, GPS i tregon gjitha, kemi trajnjerë... Se më fusësh ata që s'janë formën... Trajnjerët atletik punojnë gjatë gjithë kohës në këto dhe duhet t'i mbajnë... Êshtë, do më thonë funksionon, thëmë, se përqenë është... Po, pa tjetër që po. Vetëm se janë modernizuar gjitha pajisjet. Okej, le të ndjekim pak tani kronikën e radhës e cila është ndeshja mes Kastriotit dhe Tiranës. Ta ndjekim dhe jemi këtu për ta komentuar. Kastrioti Tirana 0-0, Tirana nuk duket se është e njëjta skuadrë si në sezonin e kaluar. Paktën në këto javë. Shiko, formimi grupit ke një trajner është pjesë determinante. Sepse kur formon grupin, formon dhe mënyrën e ekzekutimit stërvitjes. Jo pa qëllim, trajnerët cilët kanë nivellet larta, përshtasin dhe stërvitjen, si mas individve. Kështu që mendoj që ndryshimi grupit këtë Tirana, kanë ndryshuar dhe mënyrë e ekzekutimit stërvitjes. Kurse përsa i përket pasaj pjesës tjetër, mendoj që ka pas armë psikologjike skuata në performimin e lojës, dhe mi gjitha dhe ndryshimit, patë shumë lojtarë cilët ishin lojtarë cilësorë, që u transferuan, që normale, do mësën përpunën lojtarë dhe përpunën e klubit për të ardhurat ekonomike, por mos harojmë një gjë që zakonisht kur bëhet një plan afatgjat për një skuadër, duhet gjesh dhe zëvendësuesin e këtij lojtari. Nëse do shesësh një lojtar me X lek, që mund të jenë të ardhur shumë të mira, mund të marrësh një lojtar tjetër, por jo ta marrë që ta përgatisësh gjatë sezonit të kampionatit ose ta kesh në perspektivë, por ta kesh gatshëm që ditën që fillon kampionati. Mbase këtë Tirana nuk e ka realizuar si vjet. Ja fusim diskutim edhe një koleg gazetar, kryeredaktorin e Sport Express Claudio Ndreca. Claudio, përshëndetje, mirëmbrëma. Mirëmbrëma Claudio. Mirëmbrëma për ftesën. Sa kemi në një lajmë, le të themi, nga legionarët, ose diçka që ti e ke aty në Sport Express, nuk e ke hedhur akoma në portal? Atëherë, lajmi kryesor nga legionarët, ditën e sotme ka qenë padyshim goli i Vedat Muriqi ndaj Realit të Madridit, ndërsa sa i përket futbollistëve të cilët janë nga pjesë e Shqipërisë, po jemi duke vuajtur një periudhë jo të mirë, le ta themi, pasi shumë prej tyre janë dëmtuar dhe nuk po marrin minuta në këmbë. Qartë, okej. Ke pas trafik të Sport Expressi gjatë, le të themi, edhe verës, edhe zhvillimeve
përse i përket futbolistëve tanë që luajnë salonet e mëdha të futbollit europian? Sigurisht, edhe gjatë periudhës së verës nuk ka pasur pushime, pra kemi qenë të angazhuar dhe me intensitet lart për shkakun e paraqitjeve të ekipeve shqiptare në Europë për vetë legionarët, të cilët tashmë luajnë në për klube shumë më të mëdha se dikur. Por dhe me nisën e superiore, se duhet të themi që ka nisur me marsh të 5, pasi jemi vetëm në javën e 4 dhe tashmë ka nisur të lëkunë në disi pakinët. Po pra, i pefish e këzjarët sot. Qa mendimi ke për Kastriotin dhe Tiranën, Claudio, që të fusim edhe në bisedën tonë, sepse kjo është tema e diskutimit në këtë moment? Atëherë Tirana e këtij sezoni mund të themi se ka ndryshuar shumë nga ajo e sezonit kaluar. Është një Tiranë e cila e kontrollon më mirë lojën, e vënë në pozita kundërshtare me aksione të shumta sulmuese, por i mungon pikërisht një lojtar si Tavlan Ceferi. Pra, një nga afrimet e bujshme, le ta themi, të Tiranës ka qenë edhe Florent Hasani, lojtari i cili në lëvizje me topin në driblimin me kundërshtarin ka hapësi manice, por që ka një problem shumë të madh me golat e shënuar në të gjithë sezonet e mbarshme dhe karrierën e tij nuk është se ka arritur të shënojë më tepër se sa 4 gola në sezon. Edhe kjo është fytyra më e mirë e Tiranës. Një pyetje për Claudion Gjendi, vetëm e dihun për çfarë ke pyetjet. Jo, doja të dija pak çikueshmërinë që mori reklama ku ishim ne. Jo. Claudio e diun, vetëm i ka kjo me Dorisa i ka gjithë pyetjet me pushime tani shtator ka të gjitha. Më trego pak për gjatë pushimeve verore, sa i lartë ishte intensiteti në shikueshmërinë e njerëzve në përjetë sociale. Ishte një ditë apo ishte? Me brojën, ka arritur kulmi me brojën. Apo jo, Claudio? Sigurisht, kur bëhet fjalë për shikueshmërinë maksimale, është Armando Broja i që rëmben zemrat e tifozëve të vetë shikuesve. Gjithmonë lajmet për Brojën janë ato që e bëjnë shkëputin dhe do të themi. Ka pushime, s'ka pushime, ne shikojmë Brojën gjithmonë. Me gjithë dhe Aslani këtë vit ka qenë... Po, dhe Kristian Aslani ka bërë një hap shumë cilësor me kalimin e tij te Interi, sigurisht që është pak në ato vështirësi të para për të gjetur minutat, por te Interi janë të sigurt që kanë bërë një investim për të ardhmen dhe sigurisht që nuk mund të bazohemi vetëm te këto 3-4 ndeshjet e para. Okej, ka pasur edhe komplimenta për Aslanin nga lojtarët, le të themi, të shjuar në Itali. Pasur komplimente dhe komplimenti kryesor që lidhet me Aslanin është fakti që nuk ka presionin e fanelës, pra mutlozi me Indri, mutlozi në stadiume shumë të njohura në Europë dhe asherë nuk e ndjen presionin e vetë stadiumit ku është apo të fanelës që mbarë. Për përtej cilësive që zotron këtë lojtarë dhe pa të dyshim që kjo është një vlerë e shtuar edhe për vetë kombëtaren shqiptare. Okej, mirë Claudio, kena i pyeti për Sport Expressin se Dieno i ke këta. Qofse Claudio di se kur do luaj nëshën e parë Aslani. Mirë Claudio, të përshëndesim për këtë lidhje. Dhe të urojmë punë të mbarë. Sepse do ketë akoma zhvillime. Nuk mbyllet tutë. Qa ure mbaroni sot? Gjithmonë pasorës 12 natës. Punë e vështirë. Dhe bëj një pyetje. Si e shikon profesionin e gazetarëve sportivë? Profesion mjaft i snik, pasi janë të parët që mundohen të paraqesin dhe të pasqyrojnë gjithë punën dhe lodhjen e gjithë njerëzve që merren me sportin, jo vetëm futbollin, po në të gjitha sportet. Edhe pak më thonë janë edhe njerëz të apasionuar pas sportit edhe përfundojnë shumë veta ka nisur futboll luajtur që fëmijë dhe pastaj përfundojnë te pjesa e gazetarisë. E disir, pse të pyeta Emiliano? Sepse nuk e kam bërë në i pytje t'ilë, nëse gjithmonë i pysim që është si e gjujtë e majtas, si e gjujtë e djathas, në të pysim njërë si e shikon një futbolist gazetarin sportiv. Se dhe ne vuaj me ju, të djelave jemi në studio, shtunave nuk i kemi do të se ka ndeshje, kur tire të festojnë, ne jemi gjithmonë në studio. Edhe ne vuajmë, pasis kemi kur fundjava, nuk kemi kur pushime. E no,
Se gazetar sportiv ishim xhik. Dakor, dakor. Më pëlqeu ajo pjesa që ca nisin futbollin të luajtur dhe përfundojnë te gazetari. Dikur thoshe e fillova në sulm dhe dola në port. Me kalimin e viteve, do sa tani është. Nga futbolli luajtur ka i shkruar. Që kanë edhe aftësi të mira, le të themi në njërin e Juve, gjithë shipe natyrisht tuaja, futen në studio dhe bëhen pjesë gazetarisë. Ti ke ndonjë plan kështu? Beso që do luaj akoma shumë gjatë futboll. Nuk e, jo, atë do të thaj që domethënë aty e ka gjithë. Apo jo Zhuba? Ajo është pjesë pasaj e aftësisë njeriu. Po? Që varet se si e percepton. Normalisht, koha e tregon që në momentin që le futbollin, do të kalosh në një sektor tjetër dhe përveç treningut që mund të jetë pjesa e trajnerit, mund të jetë edhe pjesa e gazetarisë sportive, sepse e kërkon jashtëzakonisht shumë. Eva, ti s'pëlqen gazetaria sportive shumë, kështu që për intervistën. Jo, mua më pëlqen. Si shikon gocat në gazetarinë sportive? Mendoj se e bëjnë televizionin më të shikueshëm nga më shumë persona të tjerë. Jo vetëm pjesa e meshkujve, domethënë se ata preferojnë më shumë, po edhe tek vajzat, edhe tek familjarët. Interesant është. Po. Okej. Okay. Jo, Musa tha që përcjellin atë që bëjmë ne. Në fakt në tërsin gazetari veçanërisht këtu kanë edhe vënë me karakteristika si ne ka një mungesë të plotë të respektit ndaj gazetarëve. I shohin gjithmonë me bezi pra ti lëm fjalët e bukura. Kam qenë nga gazetarët e parë sportiv edhe pse sfillova si gazetar sportiv, kam botuar nga gazetat e para bashkë me një koleg që 92-93-shin, por mungon në respekt. Nuk është për mua, se mos u bën djalin. Jo, jo, unë kapa. Jo, mos u që unë kapa të gjitha për respekt. Fjalët e bukura duhet i lëm, nuk është vetëm ke ty apo ke dikush. Mungon respekti dhe jo vetëm te gazetarët sportiv me sportin. Mungon çdo lloj shtrese, çdo lloj profesioni, çdo lloj fushë. I shohin me përbuze për të mos thënë pasaj për hir të interesave të tjera, i detyrojnë në një mënyrë për të mbyllur gojën. Shoqëria duhet të jetë e hapur dhe duhet të kuptojë, qoftë ai politikës, qoftë ai ekonomisë, që pak të hallë ndërlidhse nuk mund të përçosh asgjë. Pra fjalët e bukura janë këtu mes nesh, pim në një gotraki apo në një kafe bashkë dhe kaq. Okay. Mungesa e respektit është në shoqëri është e tillë. Kjo është pjesë sa janë. Do të jetë shumë njerëz që flasin për këtë. Po Eva, kjo është pjesë sa e shqetësuese në tërsi, pra jo vetëm gazetarët sportivë. Sa i referuar raportit futbollist gazetar. Po pra mirë, unë kapa, atë që tha ai, unë kapa në tërsi për marrëdhëniet tona këtu. Ka ndryshuar domthonë jashtëzakonisht të paktën nga koha kur unë kam filluar gazetarinë dhe sot. E no, të nuk është besoj fort e këndshme që të hapim diskutim të tillë jo, bashkë me kolegëve. Nga tema ja thënë vetëm Musës ne dim në raport të ne dim ku çalon. Lojtar ose klub në raport me. E nuk e kam vetëm te kjo. Nuk po merrem. E nuk e kam në tërsi, jo. Institucionale, ë? E kam në tërsi në funksionimin e medias. Madje Zonjusha tha që femrat në ekrane bëjnë më të shikueshëm. Pyetja është, e bëjnë më të shikueshëm sepse është femra apo sepse ajo femër di për atë fushë që po. Se di për atë fushë. Po më thuaj cili ka qenë metri i matës, ose po jo, ja, kokë. O dreni ka më nxorë komplet nga tema se ishte të dy. Po jo se këtu nuk dalim më pasaj. Po vetë tani. Ne ky është model italian. Model latin që më tepër ofrojnë bukurinë një femre apo që është një femër përpara se ka edhe Gjermania. Po është thjesht i paragjykim, se tani po dalin pa bukurinë. Më lër ta mbaroj. Ka edhe Gjermania, vëllai, u hap tema. Edhe Gjermania ka femra studio, edhe Anglia ka femra, po për çfarë? Ka ndëluar paragjykim kjo për femrat sportive. Okej, mirë, mbylleni këtu tani sepse më nxorët komplet nga tema. Mehmeti e Tirana ishte diskutimi, ë, Kastrioti Tirana, një Tiranë që është ndryshe këtë kampionat. Pa tjetër që do ishte ndryshe, sepse të largohen nga ti 50% e skuadrës, duke filluar që nga një nga liderat e saj, që si që është Oxhallari, Toli, në to tre, një nga zbulimet e vjeçme që bërit Seferi, plus edhe nuk më kujtohet të një element tjetër, normalisht që do kohën, Hoti, normalisht që do kohën e vetë për shtatjes, por mendoj që edhe afrimet janë mirat e skuadra Tiranës, por mendoj që i mungon një pik referimi, një sulmues pra tipik. Sepse edhe Asani nuk është lojtar tipik nëndsh, por është një lojtar winger që mund të luaj shumë mirë nga dyja linjat e sulmit dhe nuk mund të marrë si referens vetëm ndeshjen e sotshme, sepse Kastrioti është një kocke fort në fushën e saj dhe është një skuadër që ka grintën dhe i merë maksimumin trajneri Çela asaj skuadre dhe nuk është në i surprise madhe që ka barazuar me Kastriotin,
sepse është një skuadër që t'imponon respekt, por mendoj që Tirana aty është, por duke pasur parasysh shumë ndryshime, normalisht që priten edhe rezultate. Mua më ka pëlqyer sidomos në ndeshjen me Vllaznin, kur interpretoi një ndeshje të mirë, edhe pse ishte në inferioritet numerik, mendoj se lueti si e barabartë dhe kishte shanset e veta që të shkonte edhe tek barazimi me Vllaznin. Okej, okay, është shpejt Eno që të gjykojmë për sa i përket prologut, le të themi këto javët para të kampionatit për të thënë, kjo skuadër bën diferencën, kjo skuadër ka simptoma pozitive, është ende shpejt. Po, shpejt sepse edhe renditja tregon që është shpejt. Nëse Partizani do ta kishte fituar ndeshjen, mund të kishim një të veçuar nga pjesa tjetër. Mirpo tani diferencat janë po të ngushta dhe performancat po me luhatje. Për Tiranën jam krejtësisht dakord me Medin, është vërtet shumë shpejt që Tirana të filloj dhe të performoj me ritmin që u shpall kampion. Por është po aty. Ka bërë ndeshje të mira, ka bërë edhe me Kastriotin, pavarësisht rezultatit 0-0 dhe ndeshjes së vështirë në një fushë ku nuk i jep dorë Tiranës, e pengon edhe nga ana e terrenit e pengon Tiranën, sepse e dim shumë mirë që sa më i vështirë terreni, aq më shumë penalizohet një skuadër që ka cilësinë e lartë. Pra, përveç kësaj, Tirana mund ta kishte fituar ndeshjen, i kishte rastet për ta fituar ndeshjen dhe ndoshta do kishim folur për një tjetër histori nëse një gol do të ishte shënuar. Por Tirana është. Pra, nuk po flasim për një Tiranë të dobët, po flasim për një Tiranë që ende nuk ka filluar të performojë. Dhe një qendër sulmues do të jepte zgjidhje, ashtu sikurse edhe vetë Sheje e ka pranuar, që nuk e kam një qendër sulmues, pret Patrik të kthehet në formë apo të marrë përsipër vjen e parë sulmi dhe pastaj gjërat do të shkojnë në vendin e vet. Xhixha në njërin krah, Hasani në krahun tjetër dhe Patrik në qendër të sulmit. Okej, një tjetër ndeshje e cila ka përfunduar sërish barazim, por pa gola, është mes Teutës dhe Kuksit. Ta ndjekim dhe jemi këtu për ta analizuar. Mirë, Gjupa si e pat këtë ndeshje, Teuta Kuksi 0-0. Ndeshje cila luftua nga dyja skuadrat për ta marrë maksimumin e pikve, nuk u realizua, ndan nga i pik, Kuksi mendoj që pati dhe një dizavantar se ishe me 10 lojtarë, por ndryshimi trajnerit ke Durrësi, mendoj që i dha një anë psikologjike skuadrës, se ishe sfumuar shumë përsa i përket besimit, kurse përsa i përket pasaj Kuksit, Kuksi nuk e dha hapësirë durë kohore, mendoj Gegës. Pikërisht mu këtu edhe ne nuk kemi hapësirë kohore, Zhupa. Se ne do të shkojmë, në? Oke, shkojmë. Ka reklama. Mirë, jemi rikëtyrë në studio, në pjesë në fundit emisionit, në këtë emision premier, përsa i përket startit në rubrikës sportive, të ora sport në radio-televizionin ora, Mehmeti, Teuta, në fakt nuk ka një start mirë në këtë sezon, përsa i përket ndeshës, nga nga tjetër Kuksi po vuan. Atëherë, të dyja skuadrat kanë bërë shumë ndryshime, dhe një nga faktorët që ne po e ripërsërisim këtu, është një nga faktorët që nuk të jep garanci dhe stabilitet, sidomos në javët e para, të kesh edhe ritmin e gjesh, edhe ritmin e dur, edhe sinkronizimin mes lojtarëve, por duke pasur parasysh që skuadra e Teutës ka zgjedhur një menaxhim ndryshe këtë vit, pavarësisht se para 2 vjetësh ishte kampione, këtë vit ajo ka zgjedhur që të jetë më kompetitive, duke i dhënë më shumë mundësi elementit të ri dhe normalisht duke... Edhe mire bëjnë që fusin e element të ri. Shumë mirë, por duhet t'jesh i kujdeshëm, sepse është Superliga dhe kur bëhet fjalë për element të ri, duhet të kesh, është një kampionat shumë i egër. Ne si që e theksuam dhe më përpara, janë 3 skuadra e zeli... Unë përqenjë këta element të ri që fusin e bërgjive. Pa tjetër, por një element të ri që të rritët... Ne si pri fusin pak me vones, kam i vreti për ju... Të kuptoj, ke shumë drejtë, por një element të ri... I rrinë 16-17 vjeqë në Angli futër. Jo, vrejtja nuk është për trenerin. Êshtë shumë e vërtet. Vrejtja është për presidentin. Nuk e di unë tani, nuk e vrejtja është për presidentin. Në Shqiprinë e fusim vonë talentin. Vrejtja është 20 vjeqë talent, 20 vjeqë. Para 90-ës ka qënë 2 lojtarë në moshën 18 vjeqare detyruar. Edhe kjo mund tjetë një zidhja, shumë e drejtë ajo që thoni ju, por një element i ri, apo një talent, kur themi talent e fiton vetë.
nuk diskutohet, e para dhe e dyta. Duhet të kesh një bosht, një skuadër, që ky element i ri, kur të futet, duhet menaxhohet brenda fushës, siç e menaxhon dhe trajnerin stërvitje apo në bankin, sepse në qoftë se një skuadër nuk ka një bosht, pra me eksperiencë, dhe kur të futet elementit, të ketë atë besimin e duhur, pra të jepet mundësia që të gabojë, sepse nuk mund të japësh peshë kaq të madhe, një presion kaq të madh, sepse në Shqipëri ndodh edhe handicapi që do të fusësh edhe tri, do të dalësh edhe në Europë, do të dalësh edhe kampion. Tani nuk mundet të arrish, o do të dalësh siç e bën ekipi i Bylës që ka një objektiv shumë, edhe duhet përshëndetur presidenti i kësaj skuadri, i cili ditë menaxhoj elementet e ri, i mban në skuadër, i bën 4-5 vjet kontrata dhe i shet. Kjo pra është një zgjedhje, një përqasje që mund edhe të jetë një strategji. Por nuk mundet që një skuadër, marë shumbull Partizanin, do të dali dhe kampion dhe të motivoj dhe... Shpese do të ambyllë dhe 5-6 lojtarë. Kemi një paradoks. Ti the shumë mirë që sa mirë që i futi lojtarët e rinj. Mi po, futi lojtarët e rinj dhe u është trajneri. Pra, o do fusësh lojtarët e rinj, sepse ti nuk je asë për Europë dhe asë për titull, o do mbash këtë trajner, një sekund, të lutem, ose do mbash këtë trajner që ta qoj sezonin dhe rinj fund. Në qofë se ti nuk je për titull dhe do fusësh lojtarët e rinj. Një të riu dhe i falet gabimi. Një sekund, pra. Lojtarëve me eksperiencë nuk u falet. Po, pra, një sekund. Po, flasim për Arabin. Teuta nuk ka bërë investimin asë për dalë në Europë dhe asë për dalë kampion, por ka bërë një zgjedhje konservatore. Tani, me këtë zgjedhje konservatore, nuk mund të heqësh trajnerin. Për Kuksin, situatat e Kuksi? Kuksi, mendoj që edhe prurit e ke Kuksi ishin 15-16 lojtarë, mos gaboj, ka qenë shumë e madhe, formatuar skuadër nga e para. Ikën Skënder Gjegja? Po, tani, Skënderi normalisht pa një situatë e cila, du më thënë, edhe mënyrat se si u ekzekutuajnë gjërat, tani nuk mund të bësh mbledhje javën e 4 dhe të gjesh gabimet ke qoftë ke lojtar, qoftë ke trajneri. Unë kështu e gjykoj. 4, tani futet Dobi. Është jashtë zakonisht shpejt. Janë disa emra që lakohen për Dobi. Zakonisht, futbolli ka një specifik. A i Durrës, Dobi Durrës, e kele. Ka vite që ka jetu në Poloni, po do i kemi... Edhe analizat kur bëjnë, baron faza parë bëhet mërkato e dimrit, edhe ato janë shumë me gjëra pikante, sepse një ose dy lojtarë mund të lëvizësh, nuk mund prishës strukturën e skuadrës. Është një planifikim afatgjatë, duke filluar nga fasë rëvëritore. Mendoj që janë zituar dhe do ketë probleme skuadra Kuksit. Dorisa, interesant është faktis që kategoria pash është ka emra, ka Flamurtari, ka Dinamo, ka Skënderbeu, është shumë një kampionat atraktiv, parësisht se është në kategorinë e parë. Ne do themi rezultatet dhe shikojmë dhe tabelin e klasifikimit, ja i njojmë të gjithë të reshikusit përse i përket sa kategorie që Mehmeti besoj ka stil. Mendoj që është një kategori me mjaft vlera brënda si kategori, sepse po ta shikojmë janë 56 kampionatet fituara aty brënda, Marshkas, Dinamo, Partizane dhe shumë skuadra, më falë, Flamurtarin, Skënderbeun, që janë skuadra që i kanë dhënë tonin futbolit shqiptar, dhe është bërë mjaftë interesante dhe mjaftë atraktive për të ndjekur kategorinë e parë. Absolutisht. Shikojmë pak rezultatet, Dorisa Mdimon. Java 2, është Apolonia Turbina 5-2, Beslidhja Besa 2-1, Burreli Tërbuni 1-1, Flamurtari Korabi 1-1, Luzi Oriku 1-1, Tomori Lushnja 2-1, dresa Skënderbeu dhe Dinamo 0-0. Janë emra këto të cilët naturisht mund të luani shumë mirë në A-Biznes Superiore. Në shikojmë dhe tabelin e klasifikimit e cila vjen, dal nga dal për të reguar dhe gjendje në këto dy javë. Ok, ja ku e kemi. Apolonia rënditet e para me 4 pik, Dinamo pashtu me 4 pik, Luzi 4, Beslidhja 4, Tomori 4, Tërbuni 2 pik, Skënderbeu 2, Korabi 2, Burreli 1 pik, Flamurtari 1, Besa 1, Orikumi 1, Turbina 1 pik, ndërsa Lushnja me 0 pik. Oke, Lushnja që pritej ndryshe, nuk e di kush është me informuar e no në këtë kategori? Besoj se Lushnja ka një ndeshje më pak, sepse është tyër ndeshje e parë, dhe ka pasu një transfer të vështirë që ka luajtur
me Tomorin e Beratit, kështu që normalisht ndeshja parë e saj. Kanë derbi ata Berati me Lushnjë, gjithmonë janë ngrënë. Shikojmë edhe pak një kronik të e gazetarit Drilon Xhebollari, e shikojmë lidhur me kategorinë e parë që na njeh më shumë dhe diskutojmë në studio. Mirë, kjo është atmosfera dhe përsa i përket kategorisë së parë, e cila si vjet do të jetë interesante, Eno. Natyrisht emra interesante atje, ndeshje, për emrat dhe për investimet që janë bërë. Sepse qoftë Skënderbeu që tenton të ringjitet më njëherë, qoftë Dinamo që e ka detyrim pas asaj rënje të befasishme në të parën aty nga Kumezi erdhi në elitë. Pa kemi Flamurtarin që po ka bërë investime shumë të rëndësishme, pra janë bërë një grup prej 4-5 skuadrash në kategorinë e parë që pretendojnë të arrijnë superioren. Sigurisht janë më të favorizuar ato që janë ekspert për të arritur promocionin, por në anën tjetër kemi edhe skuadrat me emër të madhë në futbolin tonë. Pra Flamurtari, pavarësisht se shkoi zbriti poshtë deri në kategorinë e dytë, tashmë është kthyer për të ngjitur në elitë. Skënderbeu ka hequr një grup lojtarësh, po themi nga ata që mbajtën peshë sezonin e kaluar, qoftë Mensa apo edhe lojtarë të tjerë, por në anën tjetër edhe ka rikthyer dhe ka mbajtur ato lojtarë të rinj premtues. Liga një ndër lojtarët e kthyer aty. Okej, me që është emision prezantues premier i pari për këtë sezon, duhet të kemi edhe një kemi një atmosferë që duhet kalojmë edhe për tej Adriatikut, flasim edhe me Alba Kepin pak për kampionatin italian, për të marrë një shije të futbollit atje që luhet në Piatanz, dhe pse jo Alba, edhe të shqiptarve që janë bërë pjesë dhe protagonist të kampionatit italian Serie A. Përshëndetje Alba. Përshëndetje, përshëndetje nga Roma, ju uroj një sezon të mbar, akoma më të suksesshëm sa i viti që shkoi. Pra, falë punës tuaj Altin, punës Denisës, Drilonit dhe gjithë çunave të regjisë që përshëndes, falenderoj. Okej, të falenderit Alba dhe ne të falenderojmë për këtë lidhje edhe pse në këtë orë që nuk është edhe shumë herët që na ke pritur për këtë lidhje nga kryeqyteti italian. Si është atmosfera atje e Serie A? Çfarë kemi në një lajmë, je ndjekse e futbollit? Pra ata që nuk njofin shumë je dhe vajza e gazetarit njërë sportiv Bedri Ali Mehmeti dhe i e kena ADN sportin. Ne po mbyllim javën e 6 të kampionatit, pa dyshim që dhe këtu është mjaft e fort, jemi në javën e 6 dhe duke që tani që është një atmosferë ndër, kemi vëndin e parë me pikat barabarta, tre skuadrat forta, si që janë Napoli, Milan e Inter. Roma, që une dua shumë, renditet pak më poshë, po vetëm një pikë më pak, ka një ndeshje që i mungon, nëse loz me Empoli, dhe shojmë, presim në fush, dy emra, dy lojtarë. Oke, si po shkon Special One, Mourinho? E nisi mirë, po patëm një loj fali në këtë jaftë e fundi, që presojnë që ta marim vetëm. E gjitha të kemi besim nesër, kemi ndeshen kundër Empolit, kemi dy lojtarë shqiptarë, pra kemi që zbresi në fush, kemi Bajramin dhe Ismaili, por ka dhe një pritjet madhe se qdo ndodhi me Aslanin. Alba, në fakt këta djem janë tashme, le themi, aty në reklam, por në Serie A ka dalë në vitrin, por magazina, le themi, fushat e futbolit, ka shumë shqiptarë tjerë që luajnë dhe po trokasin dhe do vi fort futbolin italian. Pa dyshim, pasi ne jemi dhe një popull që duan futbolin, plus që janë fëmi të emigrantëve të cilët kanë lindur, janë rritur në Itali, janë përgatitur në shkollat, në klubet sportivet më të mira italiane, dhe tashmë janë pjesë e këti kampionati. Ky kampionat është një kampionat i cili ka nisur dhe me një farë polemike, pasi në vetëm në tre javët e para është presidenti i Federatës Futbolit, Gravina, i cili ka tërhequr vëmendjen të gjitha skuadrave, duke thënë se 67% e lojtarëve që lozën në Serie A, pra në kampionatin italian, janë të huaj. Dhe kjo ishte një tërheqje veshje për klubet, pasi kjo do të thotë se
kemi një kombëtare e cila nuk jep rezultate. Me jatë, megastar i madh paktën i shqiptarëve është Kristian Aslani, i cili lakohet në gjitha rasat, ka shumë talent, është lojtar Alla Pirlo me lëvizje me topa, le të themi, shpues në fushën e lojës dhe plot saksi. Me thëmë të drejtë në gjitha kronikat sportive, gazetat më të mira sportive, flasim me komplimentet më të mira për këtë lojtar, për shqiptar. Pritet, ka shumë pritshmëri që ta shohim si titular në fushë, në këto 6 ndeshje kampionati ka luajtur shumë pak, rreth 20-23 minuta, pritet të vi ai momenti. Do t'i vi momenti Albaseirijës, është shumë i ri. Plus që është një person, një lojtar i cili ka një karakter mjaft kompetitiv dhe i arrin gjithmonë atë që do. Pra, Alba, kujton që Aslani është kolpo del mercato albaneze in Italia dhe kjo është një super. Me këtë do ta mbyllë se ishte the best epilog. Kam përshtypjen në këtë lidhje. Ndoshta dhe ju e kemi, po shumë shpejt do të kemi një misore mes Italisë dhe Shqipërisë, ndoshta ju si rubrikë si redakcion e keni përcjell, po në nëntor shumë shpejt flitet për një misore mes Italisë dhe Shqipërisë, do bëhet në Tiranë ose në Elbasan, nuk di ku do vendoset, për faktin se Italia është jashtë kampionatit botëror futbollit dhe janë të 10 ditë që jepen në dispozicion kombëtarës së Mancinit për zhvilluar 2 misore dhe ka zgjedhur që 1 misore të jetë dhe me Shqipërinë dhe besoj se do jetë një argument mjaft i mirë edhe një qasje pozitive. Po natyrisht, sepse ndeshjet me Italinë gjithnjë priten mirë nga shqiptarët. Absolutisht do jetë bukur. Falenderoj shumë për këtë lidhje. Faleminderit juve. Faleminderit. Faleminderit dhe do jemi sërish në lidhje të tjera. Fakt ne do kalojmë në një kronik shumë interesante, megjithëse Eva nuk shkon shpesh në për stadiume, ha? Po shikoj që kanë bërë në Francë, që të shkosh në stadium, kanë bërë diçka interesante. Shikojmë pak kronikën, se çfarë ndodhë në Francë, që të shkojnë njërës i Eva dhe tjerë në stadium. E shojmë. Më thuaj pak, Eva, dua mendimin tënë, si me ndonë ti, si do ishte një relax, si duhur, duke parë dhe ndeshjen? Mendoj se është një përshtatje gëgja e lezeqme, për shumën që ose skuadra jote që nuk fiton, ti mund të relaksohesh aty dhe mund të bërë si kur nuk e kemë mëndjen fare, edhe në që ose është fitore, atër ti feston nga një gjakuzi. Ok, nuk e kisha parë ndo një herë. Shiko, do me thënë, e zhupa unë do vite ty dhe do të them tani, sepse ka qenë e të mërshme që ne Brezion kemi vajtur dhe e kemi ndjekur futbolin gjithmonë në përqimendot e stadiumeve. Tani, Eva dhe Dorisa janë të gjakuzi. Të gjakuzi, tani. Eshtë komplet gjithë tjetër. Kam pas një trajnerum, Luke Shakirin, nda thoshe gjithmonë që futboli është sport për burra. Po. Sot për luajt më shumë gratë. Gjakuzi në Fransë, tani. Se që kuptim ka një gjakuzi apo jakuzi. Po të më shkoj gjakuzi në stadion. Se është nga truar gjitha, sporti është sport për burë qëtide kanë ato. Por e kam për francezët tani, dakord? Stadium është njënë me ato shkallë të betonit të burë. Anglezët vdisnin për atë pjesën e dhejut nga mraba. Dhe kanë qenë pandejse, plevitos është atje. Këmë të këtë kronikën tjetër që e shumë interesante, një portier që ka bërë pritjen më të madhe tjetës. Portierin. Po, situata tila pakt nuk e di se është dhe specialistëve, Edi. Shiko, ajo situatë aty është mënyra, du më thënë, se si e ndjenë aji portierin në ato qase. Fantastike i jepe, du më thënë, aji del në role mjekut aty. Po normale, sepse gjeme madhe është ndima shpetë momentin e caktuar. Një lojë, nuk duhem parë gjithë. Pa tjetër dhe... Jemi të gjithë bashkë, tifoz, trajnerë, gazetarë, gjithë pjesë e komunitetit. Ate që bërë kjarë për Eriksen në Europian, që e vlerësuam gjithë për shpetsin dhe vendimet e duar atë marra në fush, bëri dhe portieri për tifozin që psoj infarkt. Pra, në momentet caktuara, veprimi duhur, në kohën e duhur, bën diferencën. Po, ne do jemi dhe në i lidhje tashme dhe me gazetarin Drilon Gjabullari, cili të tjetë në studio tjetër të radio televizioni për në dhenë të rejat më të fundit, por ne përshëndesim njërë për këtë sezon të rritë Drilon. Drilon, përshëndetje? Përshëndetje, Altin, përshëndetje Dorisa dhe panelit për sigurisht edhe të ftuarve që dhe të lishikuesve cilët po në ndjekin. Natyrisht, je futur fort në këtë sezon të rritë, besoj?
Absolutisht po, për të pasur një tjetër sezon të suksesshëm, për të pasqyruar me vërtetësi dhe profesionalizëm të gjitha ngjarjet nga vendi dhe bota, për t'i përcjell ashtu siç ora ka bërë gjithmonë. Okej, okay, çka kemi lënë parë? Atëherë ka pasur ngjarje interesante, por legionarët sigurisht ka qenë një fundjavë jo pozitive për ta, por mund të shijojmë një gol të Murishit, i cili ka gjetur rrjetën me Realin e Madridit dhe një gol karakteristik i cili ditë i shënoi me kokë, mendimin e regjis mund ta shohim, ky është momenti. Është Murishi i cili në poshtë portierin Courtois, i cilësuar si një nga më të mirë të mbot. Okej, okay, edhe Murishi që quhet pirati i ishullit, ë? Po, pirati i zemrave, pirati i ishullit, se i ka rrëzuar zemrat tifozëve. Pirati i zemrave, nuk e di, se kisha dëgjuar këtë, është ai këngëtari. Duke Lirim Denaj. Ka rëmbyer zemrat e tifozëve pasi janë të janë shumë të dashuruar me të dhe prandaj klubi Majorkës e bleu. Për të vazhduar qëndrojmë dhe pak te kjo ndeshje, ka pasur edhe një moment, një episod interesant. Asensio, futbollisti i Real Madridit, është nxehur me trajnerin Ancelotti dhe ka hedhur një shishe, madje ka thënë disa fjalë ofenduese drejtim të tij, pasi Carlo Ancelotti e nxori për të bërë nxemjen, bëri 5 vendësime, nuk pati kohë më pas për të aktivizuar dhe ai e priti keq këtë moment kur ul sërish në stol. E çuditshme në fakt sepse të gjithë me Ancelotin sillen mirë. E kuptoj. Po, Adrian. Për të ndalur pak tek lajmet e vendit Altin, kemi trajnerin e ri të Kuksit, Enkele Dobi, i cili është zyrtarizuar dhe ditën e nesërme do të jetë konferenca për shtyp. Po. Është një risim fakt sa i përket kampionatit shqiptar. Dobi karrierën më të madhe ka kaluar në Poloni, ish futbollist i Kontares, po. Vjen te Kuksi, vjen pas një eksperiencë që ka patur në ligën e dytë polake. Ka shumë vite që ka nga Shqipëria. Po, shumë vite, ka jetuar në Poloni. Në fakt, rikthimi i tij i parë ishte në emisionin e Ora News për sa i përket Europianit, aty u rikthye le të themi në Shqipëri dhe më pas është ky komunikim me Kuksin. E mbaj mend se ka shumë vite që ka ikur dhe bilet shumë e kishin harruar dhe thanë ku ka qenë Dobi. Po, është interesant në fakt, Ora News e riktheu. Ja, po, jo, nuk është çështja jo, por rëndësi ka që tek Kuksi tashmë nuk do të jetë aq kollaj, sepse ka vite që është këputur nga, le të themi, realiteti shqiptar. Absolutisht, Kuksi në vitet e fundit fakt ka pasur edhe probleme sa i përket objektivave, nuk kanë arritur pavarësisht investimeve, por për të ndalur pak tek Dobi Altin, në eksperiencën e fundit në ekipin e Lodz, ai drejtoi 26 ndeshje dhe më pas u shkarkua. Mesatarja e tij e pikëve ishte 1.46 pikë për ndeshje në 26 total që regjistroi në ligën. Dilon se jemi në fund. Milano Musa, të falenderoj që erdhe këtu, shpresoj të kemi prap. Falenderojmë dhe zotin Dritan Mehmeti, falenderit që ishte pjesë e jona. Falenderit Enos Karço, Gjupa falenderit, Eva falenderit e dashur, si dhe Denion Drenika, falenderit që ishte pjesë e jona. Falenderojmë Tanin, po unë duhet që mos ta marrin këto javë të pare, që ta kemi në studio disa javë. Se di që të e kërkot në dojë marrë në ekip. Nuk në thejgje për në një... Jo, jo, s'kam pas në një që konkrete. Jam sigur, po më gjatë s'ka që dhe emisionin tjetër, dhe dhe thejgje. Oke, ju falenderojmë dhe juve për që ku është mërin. Deri herën tjetër, ju të kaloni shumë bukur. Natën e mirë.